prane duhet të din për dietarët ton, kush kanë qenë ata, çka kanë bën për din ata, si kanë fol ata, a me epsh, a me hamendje, apo me dituri, pse Allahu Gjelle Gjelaluhu, kush në mshëftësia që ja u la fjalët e tyne, të pavdekshme deri në ditën e gjykimit, pse ato Allahu i ngritin mbi të tjerë, ku janë gjithë këto mshëftësi, pse nuk e dalloj dika tjetër, qofta i mbret, qofta i kryetar, apo i pasur, mirë ko të gjithë vdicën, emri, fama dhe autoriteti tyre kur ju vdicë, trupi, dhe unda shpirti prej trupit, përveç djetarve, përveç trashëgimtarve të pejgamberve, përveç zavendësave të Allahu të gjelle gjelalu hu në ftyrë të tokës, që se pari janë djetartë, pas ta i tërë njerëzimi. Apo ku janë gjitha këto mshëtësi? Si më flasin për djetartë, kur Allahu gjelle gjelalu hu, ila dëshmitar në fytyrë të tokës, për me dëshmu se ekzistan, Allahu i vetmi, Zot i cili meriton të adhurohet e jo askush tjetër. Shahid Allahu, ennehu la ilaha illa hu, wal melaiketu wa ulul ilmi kaimen bil qist. Allahu dëshmaj, se nuk ka të adhuruar me merit posti. Dëshmuan gjithashtu edhe melaqet, edhe djetart. Jo askush tjetër, vetëm djetart. Vetëm djetart janë ata të cilët, me diturin, me pagjumësin e tyre, me gjoksin e tyre, e mbrojnë dinin Allahut, dhe tregojnë, kudo që janë, se vetëm një njerë, vetëm dikush meriton të adhurohet, e ajo është Allahu Azza wa Jall, krijuesi i tyre dhe i yne. Si mos lavdrohen dhe mos të tregohet historia tyre, kur Allahu Azza wa Jall i ngritin mbi të tjertë, i krahasaj me melaqët, ka në Kur'an, kull, hel jastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Thua jo Muhammed, qysh a ka mundësi me u krahasu ata që din me ata që nuk din? Ska shans, ska mundësi, Allahu ata i ka ngrit me vlerë dhe me gradë mbi të tjerët. Kur gjatë vazhni nuk ka pasunia, pasurin ti duhet ta rush. Pasunin ti duhet kujdesesh dhe mos flash për me u kujdes për me rrit. Kurse dituria vlezër ajo të runë ty. Diturin sa ta jetë ma shumë, Allahu ta shtanë. Dhe e përshërisish një herët. Djetart janë trashëgimtar të pejgamberve, trashëgimtar të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ata e trashëgun, po jo pasunin dinar të asë dirhem të ti që nuk la kur gjën të tërë tokës. Ja trashëgun diturin e ti, gjën më të shajtë dhe më të vlefshme. El ulema u waratatul anbiya, wa innal anbiya, lam ju warrithu dinaren wala dirhama, wa innama warrathul ilm, faman akhadahu, akhada bi haddin wafir. Ulemat janë trashëgimtar të pejgamberve, pejgambert nuk lanë trashëgimi, as dinarin, as dirhamin, mirë po e lanë diturin. Këta janë djetartë, që meritan të flitet për ta, ata njerëzë, që mas shumë të ju friksun Allahut, innama jakhsha Allahe, min ibadihi l'ulema, më të vërtet, mas shumë të ju friksohen Allahut, në ftyrë tokës djetartë vlazni, kur janë me të tjerë, apo vetë, e kanë njajtë frikën Allahut, nuk punojnë për syfaqësi, tjetë, apo unë po e shojmë, apo jo, aja është i njajtë, me zotin e ti, edhe me tjerët, nuk janin për askand, vetëm Allahut i friksohet. Ata janë që Allahu Gjelle Gjelaluhu i lasë bukurim në ftyrë tokës, katë hecin ata në tokë e heshojnë tokën. Sikurse që i lasë bukurim për qelin yjet. Yjet qelin e zbukurojnë, kurse tokën djetarë të vlazni, pra nda i dhja unë i vlerën atyne, katë i shihni respektani, se janë të jau heshu vendin edhe ftyrën e tokës. Gjithashtu, qysh janë sebep yjet me mbrojt qelin prej shejtanëve dhe gjinve, duke i gjujt dhe duke i kal gjind, për mës me ndëgju fshesin Allahut, djetart, gjujnë raketat dhe shigjetat e ty në ftyrë tokës, kundër gjdo të papes dhe kundër gjdo bidat gjiju,
për ta mbrojt dinin Allahut edhe fshesin në këtë tokë. Pra, kështu, yjet dhe djetarët janë të njejt. Nëse ke humbë rrugën në det ose në tokë, uzëzohesh me yje, kurse nëse ke humbë rrugën fëtyrë tokës, rrugën e dinit Allahut që është më e rëndësishme se rruga e kësaj bote, dije se udhëzimin tënë vetëm te djetarët e gjenë asku tjetër, mos puno me hamendje, mos vjen marre me pytë, marre është me gabu, marre është me vjedhë, nuk është marre me i pytë djetarët se kur nuk humbish. Thot Allahu në Kur'an, wa ati'u Allahe wa ati'u Rasul, wa ulil amri minkum, vlazni, për këtimin e këti ajeti, shumë njerëz e bajnë të mangët, ose komentimin e ti ma mirë temi. Për këtimi ti është kështu, respektojeni Allahun, dhe respektojeni pejgamberin e ti, dhe prisat e juj, vlazni, të gjithë komentatorët ose shumica atyne, në krye me imamin e mufesirinve, imamin e komentatorve, Ibn Abbasin, kanë thonë se prisat e juj është për qëllim dietarët, ata cilët prin ty për udhën për gjennet, masanej janë për qëllim prisat musliman shtetëror, sepse prisat shtetëror shkojnë pas urdhnave të dietarëve, kush një unë reqë aty në fund, vetëm se dietarët, nëse janë të devotshëm këta prisa, edhe ngojnë dietarët,